Abbasën të moçmit, flasë të moçmit shqiptar, jo të moçmit në islam, thoi dhe gruja dahet për tre gjona. Për imoralitet, nëse vjedh e nëse nuk bën punë të shtëpis. Faktikisht, interesant është kjo, dhe shumë e bukur. Dhe nuk mendohet që një femër të vjedhë në shtëpinë e burrit saj. Dhe nuk mendohet që një femër të mos jetë e kujdesshme për punët e shtëpis. Por në islam, edhe burri duhet të jetë kontribues në punët e shtëpis. Por se kjo si fjalë dhe si shprehje, ka goxha, le të themi pesh, dhe ka goxha pjekuri brenda. Ideja është, e gjitha është, që njerëzit mos të nguten që të kalojnë në divorc. Për këtë arsye, divorci në islam, shumë njerëz kujtojnë se divorci në islam është i llavgoje që thuhet. Faktikisht, divorci në islam ka brenda disa kushte që ti mund të bësh disa herë divorc, pa faktikisht s'ke rënë asnjëherë në divorc. Pra islami e ka shfrytëruar aq shumë çështjen e jetës bashkëshortore, sa që thotë s'bën më utall me thonë të kam divorcuar apo të kam ndarë, s'bën më utall se edhe tallja e prish, edhe më utall e prish. Po në të njëjtën kohë i ka vënë disa kushte ndarjes, për shembull, nuk quhet divorci nëse gruaja nuk është e pastër. Nëse është me ato të vetat, nëse e ndan gruan në atë kohë, divorci nuk quhet se ka rënë. Duhet të jetë pastër dhe duhet të jetë pastër dhe nga marrëdhëniet intime, pra në kohën e pastërtisë që mund zgjasë 20 e sa ditë, në këtë kohë ajo nuk duhet të ketë pas marrëdhënie me bashkëshortin e saj. Se nëse ka pas marrëdhënie me bashkëshortin e saj, prapë nuk quhet. Të gjitha këto pse kanë ardhur? Që mos shkojë puna deri në divorc. Ktu e kupton ti rëndësinë asaj që unë thash pak më herët, shtrati. Pra duhet të jetë pastër. Duhet të jetë në një kohë që në këtë pastërti nga fillimi deri në fund dhe deri në momentin pra që bëhet, nuk duhet të ketë pas marrëdhënie në shtrat. Kushti i dytë, kushti i tretë, duhet të jetë një gjendje normale njeriu. Sepse nëse e shpreh divorcin në një gjendje kur e ka humbur, ndonjëherë njeriu mund të jetë aq i mërzit, aq i mlefos për një situatë apo rrethant caktuar, sa që mund ta shprehë këtë fjalë, po ai faktikisht kur e merr me mend se çfarë ka thënë, bëhet pishman. Se edhe ai nuk e ka kuptuar se çfarë po thot. Pra i ghlaq, ju kanë mbyllë të gjitha ato hapësirat e të menduarit gjësh ashtu siç duhet. Edhe në këtë rast prap thot nuk quhet, thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, la talaqa fil ighlaq. Nëse njëri e humb mendjen dhe divorcon në këtë situatë që është mbyllë gjithçka, nuk quhet divorci i tij. Edhe duhet të jetë ndarja e ndarë dhe jo bashk. Pra nuk mund të bësh një ndarje tre herë në një vend. Duhet të marrë gjithë secila ndarje kohën e vet. Në mendimin më të saktë, sepse kjo është një çështje me dhëbësh, pastaj ka me dhëbësh që thotë po i the tre herë quhet tre. Po ka me dhëbë dhe me dhëbë Hanbeli thotë jo. Duhet jetë edhe nëse i thotë tre, në një mezhlis quhet një, pra në një tubim quhet një. Edhe duhet kaloj koha e pastrimit. Duhet kaloj koha tjetër 3 muaj afërsisht, pastaj mund të bësh të dytën. Dhe Islami shif si e ka bërë talakun, e ka bërë me faza. Pra ti nuk mund ta ndash në një takim, ti thosh je ndarë dhe mbaroj puna me jo. Pse në mënyrë që ti lej gjithë secilës prej palëve kohë për të reflektuar. Ore ndoshta duhet gjej un gabimet ku i kam. Ndoshta duhet pala tjetër të gjej gabimet ku i ka. Ndoshta unë kuptoj që jam ngut edhe nuk kam qenë i korrekt në atë që kam thënë. Ndoshta para tjetër në këtë 3 mujorsh e kupton se ku është problemi edhe rregullohen gjitha gjëra. Kështu që divorci në islam ka 3 faza. Faza e parë, nëse dështon, mbas 3 muajsh ke drejt, pastaj mbas 3 muajsh ke drejt, dhe nëse ndodh për herë tretë, atëherë quhet ndarja bejnunetun kubra. Ndarja përfundimtare. E nëse ndodh ndarja përfundimtare, pastaj është çështje tjetër. Nëse ndarjen në krahun tjetër, nëse ndarjen e kërkon femra, kjo nuk quhet më talak, po quhet khulë. Dhe në këtë rast
Ndarja quhet ndarje përfundimtare. Edhe në rastin e parë, kur ndarja bëhet nga burri, ka të drejtë ta kthej, në rastin e dytë ka të drejtë ta kthej, në rastin e tretë derisa s'ka mbaruar koha ka të drejtë ta kthej. Nëse në rastin e parë nuk e kthen dhe kalon, për shkak të ndarjen e parë, nuk e kthen dhe kalon koha dhe duan të kthehen sërish, duhet të kthehen me kuror të re, pra duhet bëjnë celebrim të ri. Po edhe në rastin e dytë, pra në ndarjen e dytë. Nëse ndodh ndarja e tretë, nuk mund ta kthej më burri gruan e tij, vetëm nëse ajo martohet, e nëse ndodh ndarje tek martesa e re, atëherë këta të dy kanë drejtë të rikthehen edhe një herë. Edhe kjo ka brenda një mësim shumë të madh. Një mashkull që e din këtë punë, kur nuk mund ta ndërmarrë hapin e divorcit, sepse e di se do të jetë shumë e vështirë. Prandaj thuaj jo. Ashtu si që thot islami, el aslu fit talak il hadru, illa li haqetin, origina në divorcin është që zbën, për vetëm se nëse s'ka zgjidhje, apo është e nevojshme.